zotën ata padrejtësisht mon atje. Por kjo tregon sa gjatë ka qenë rruga për liri, besoj i madh ka qenë çmimi për liri, dikush pi pagun për disatën herë e liri, në këtë rast është zoti Thoqi, zoti Veseli, Krasnici dhe zoti Selini. Me shumë, po. E o dikush pi hanë boqet pop se Albin Kurti pa bukur gjo, pi lesh këtë vanës pa bukur gjo. Por e mendoj, po. Mendoj që ne qëtë jemi të bindur, pa fajsinë e tyre, ata do të kthehen edhe më të fortë se sa kanë shkuar atje. Ka dalë guxhemën ndërprej këto? Por këto janë procedura të vetëm pa, këto janë procedura të gjykata dhe ato i kanë afatet e veta, por siç po shihet edhe unë si jurist si shoh, po shihet që janë nga ka fundi është tani prokuria, deri tash s'ka pas asnjë në element që i fajson ata për ndonjë kryer ndonjë veprë. E vërtet, anvoret fati i Donald Trumpit me fatin e Hashim Thaçit. Kështë e ka thonë një emision edhe Grenili? Unë e thomë që fati i Kosovës varet me fati në Hashim Thaçit. Bravo, po, dhja ti shka më ditë, unë edhe diçka tjetër e pota, dhe më thonë realisht tash mund pa akuzuhet edhe Smithi. Nuk jemi na tim që mu indikojmi kush fiton Amerikë. Demokratët kanë vonë kontribut gjatë gjithë historisë, kemi pas rastin kanë qenë republikanë. Një, keqë këptu e pyti, më falë, unë e pyti tjetër dhe isha më të bo. Anvarët fati i Donald Trumpit me fatin e Hashim Thaçit, doshta me bo pyetjen për shkak të akuzave që ngrihen nga Donald Trumpit, sepse po i njëjti njerëj po akuzohet si te Trumpi si te Hashim Thaçi që është Smithi. Dhe çon, nuk do të ndalemi tani të interferimi në drejtësi, por ne jemi bindur që zoti Thaçi, zoti Veseli, zoti Krasniqi dhe zoti Selimi do të vinë më të fortë se ka shkuar atje dhe të gjithë e dim edhe ne edhe ata që janë të pastër si luti. E nëse është kështu, dhe më thonë, Trumpi vjen pushtet për besen të tur, edhe Hashimi është Kosovë të tur. Ne nuk jemi analista dhe nuk jemi votu. Pane dhe, a kina drejt me pretendu. Kush do të vjen Amerikë, për ne do të jetë, do të qenë agenda të Kosovës për para. Edhe demokratët, edhe republikanët kanë donë shumë kontribut, nësi i marim qështë president, për se cilin më flasim, si kur në rastin e Bushit, si në rastin e Clintonit, si në rastin e Obama, si në rastin primar këtë fundit, të rastin e Trumpit, si në rastin e Bidenit, dhe të gjdoher agenda e Kosovës ka qenë prioritet. Por, republikanë ka rinë pak ma të shpejt, demokratë janë pak ma liberal në raport me republikanë. Me gjithatë, unë mendoj që kush do të merë me udhëheqje Ameriken, s'është shumë relevante, por relevante është që na dhe populli shqiptar i Kosovës, po dhe Shqipërisë dhe i Ballkanit, ka miqësi të përhershme me popullin amerikan dhe ata di. Unë kom pas rastin me qenë Amerikë edhe ishte viti 2011, ishte po 2008 në pavarësia, edhe në taksi apo ku hypsha, kur prezentojsha, ka e kjom, do të thotë se cili New York e dike Kosova, e dike që e ka një miqësi me neve. Në vërtet, bravo. Skena për Nailen, jalona pak Kongos.